Ekstra lir në Interax, buk me fara 55 cent, mishibar 2 kg 6 euro 39 cent, jogurt 85 cent, chips 99 cent, qaj e mona brand 4 euro 15 cent, lëng frutash 25 cent, shampo për flok Head & Shoulders 4 euro 9 cent, detergent bonus 8 kg 12 euro 29 cent, gjybima graniti 14 euro 99 cent, fshes elektrike 24 euro 99 cent, biciklet për fëmi 29 euro 99 cent, peshqer 1,99 €, papuqe për meshkuj 2,99 €, majice brendshme për meshkuj 1,49 €, majice për femra 2,99 €, qantë për femra 7,99 €. Interax, ekstra lir, ekstra mir.